Një ekuipazh i Marinës Amerikane ka njoftuar shkatërimin e armëve kimike siriane në bortin në një ani amerikane në mesde. Pentagoni thotë se shkatërimi i 600 tonëve të armëve kimike do të marrë rreth 2 muaj. Ania është e pajisur me një sistem që përdor substanca si uji dhe hidroksidi i natriumit për të bërë kimikate të sigurta që do depozitohen në depo komerciale. Zyrtarët thonë se Ania është në urat ndërkombëtare dhe se janë marrë masa për të siguruar që operacioni nuk do të përbëjë rrezik serioz për mjedisin. Ata thonë se materiali i përpunuar do të transferohet në Finland dhe Gjermani për depozitimin përfundimtar. Siria era dakord të dorëzonte armët e saj kimike në bazë të një marrëveshje të vitit të kaluar, të arritur me ndërmjetësimin e Kombeve të Bashkuara.